Gjykata e Tiranës ka liruar ditën e hënë nga burgu Liam Osmani ose I njohur ndryshe nga publiku si Liam Mandiaro pasi ka pranuar kërkesën e tij për rishikimin e vendimit penal të formës së prerë për shkak se procesi ishte bërë në mungesë të tij dhe pa dijeni të plot. Liam Mandiaro u arrestua më 3 mars brenda shtëpisë Big Brother VIP, duke mos qëndruar as 24 orë si banor I ri brenda asaj shtëpie. Pasi gjykata e Tiranës e kishte dënuar në maj të 2022-shit me 2 vjet e 6 muaj burgim për veprën penale të mashtrimit. Sipas autoriteteve, ai ka përvetësuar 17 bileta turistike për në Gjermani në vitin 2019, për të cilat nuk ka kryer pagesat përkatëse. Tashmë çështja do të fillojë nga e para dhe do të shqyrtohet nga një tjetër gjyqtar. Bashkë me shqyrtimin është vendosur edhe pezullimi I ekzekutimit të vendimit të prerë dhe rrjedhimisht dhe lirimi me një hershëm nga burgu I Liam Mandiaros. Procesi do të njësë nga fillimi me Liam Osmani në gjëndje të liri, cili do të ketë mundësi të paraqitet në seancat gjyqësore, të mbroj veten dhe të ketë dijeni të plot për gjyqin. Ndërko, produksioni Big Brother VIP ka lajmëruar se Liam Mandiaro Osmani do të jetë pjesë e spektaklit të sotëm, ku si që duke do t'japë sjarimet e ti në lidhje me këtë ngjarje.